Normalisht, Luiza, kjo medalje është bërë për figurat larta shtetërore kryesisht. Pra normalisht këtë do ta merrte Churchilli, jo ti. Po në fakt ty të takon ndoshta më shumë se kujt do tjetër, sepse në mbajtjen e shenjave të kësaj medalje, shqiponjës dukrenare me yllin 6 cepësh, është hija e atletit të parë të kombit ton. Atleti i Lirisë, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe duke të lutur të vish këtu, pa ju trëmbur shtatë lartësisë timet kotë, se unë më rrofshin gjithë të centimetra, po... Dhe duke... Dhe unë e di që ti e trime dhe nuk të rëbësh, po... Edhe vetë Napoleoni, që është themelusi i kordonit madh legjionin derit, nëse i besojmë arkivave, ishte vetëm 2 cm më gjatë se ty. Por, ishte 20 minuta më ngadalë se ti. Kështu që më lejo të ta me një këra këtu. O. Tani, kjo vendoset, jo, nuk jam duke ta vënë aty, se normalisht në xhaket, dhe kjo është për ta certifikuar që nuk është e kontrabanduar, është originale. Tani, fjala është për ty. Shumë emocione, shumë shumë. Ti i ke thënë gjitha, po unë dua të them për ne njerëz të zakonshëm thuaj dhe ca fjalë. Atëherë